Janë drejt senet, po janë ikë njerëz. Sot s'vje kush, as me nejt, as me nejt, shka. E pse bac ka ndodhë? Vallahi ka ndodhë në këtë, pse ai ka unë nësë. Po qysh po një në kush ysh, që mos me pas një shosh me dalë me ne. Unë sa ba që unë në darë që aty të dyert, dhe ale këshyri, shkujshin ka dhët pas më nzonë. Sot dy, tre, ka dhe ma shumë nuk shë. Ky fshat nuk ka për me mes qështu. E a është vend i banum kështu me njerëz? Qysh është i banum? Sa shpia janë përafërsisht? Një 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 e Kosovë do të Po a, a ka mërgimtar shumë që e... Ka. E ti baca, a je kon jashtë mi vizitu djemtë e tu? Po, qysh jo. O, unë jam konë në Frankfurt. Që po... Ama pra bac është e dhemshme, e dhemshme, që kaq shumë t'ri e kanë lshu vendin. Na kena luftu për këtë vend edhe u met kaq i zbrazt ky vend Kosova. Kemi luftu, po pas, po kur s'ki shtet s'ki kush e A more vesh? Shtet s'ki. A di që babluki ju në e ka rrehen, e ka rreh gjykatësen, ajo grua, ka shku në aty, Ajo pe pritë, unë te ka po shto, ku dhe tha ti po po prit më mu gja. Edhe po çu, çu shko që të më një kohë, të në filla gjushi. E, jo pas. Po, e baca po sheh ndryshime ti prej kohës tonë edhe kohës sot. Po, si pash, pash aty. A po vjen që atje? Jo, po... që që të pash aty me të ka të drejt. A ti maj baca, jo, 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 jo. Për sot nuk, Më të një mu po, krejt, një herë mas po e dashnia hupi, lezeti hupi, shka. Sot s'vje kush, as me nejt, as me një, po, shka. E pse bac ka ndodhë kjo? Pse po menon ti që ka ndodhë? Vallahi ka ndodhë këtë të, të, të jenë e slikë. Pse ai ka unë s'kam. Pse, u që këtu kjo, që kjo shpi o djalit tem, mm -hmm. edhe ajo aty, janë. Ai këti ka po, ju, ju me, me dredhine po veç me qëtu. Me punë. Me punë i kërë po, me sot. Këtu këti janë, po, që tu ma shkurt ne në kalu, vallaj që tash më ka shtinë gjëna. Së konë që e shpia ti peshe, Që, po dhe këto i paski shpinë këto edhe e, që, era e ujrave të zeza këto në derë të shpisë në bërë. Që tu jam konën, dula së kur që tash. Mm -hmm. Një o të morë, jo mi që e tash. Allah i leta më ka të të shka folë, për. Ka vje që kjo ujë. Ma mirë tash me ditë, ka vje kjo ujë, tash të që ditësh. Ato prej me në kolasin më. Në të fjallë e ka shpërthyër në kanalizacion. Hajde më që të nëse. E që, e që kjo? Hajde ka zëmë, hajde që kjo, hajde që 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 kjo. Jo, që. Problem inshallah e rregullojmë baca. Po, lo, inshallah ta në ta rregullojmë, në ta shkuar. E çika a ki bac? Po. Një kam në Austri, një këtu. Një hastret e pas, po, po, po. Ja, e, pasha, po, djemt me qa mirren atje në gurbet, si krejt... Ata që si keramika. Po, a? Po, okej. Një, një unë që të fasada, që të me mashkurt. E bac ka ndryshu shumë, jem vitin 2025, ti the ka hup lezeti, ka hup dashnia. Okej. Qysh, qysh po nihesh? E pse? Po qysh po nihesh në kush ysh? Që mos me pas një shosh me dalë me ne. Po që një shosh që ju në qëtu, ai ka dhe, ka me, po, ka shku në të, të ura Xibrisë, që i parki ma. Mm -hmm. Edhe ke shku i thunë që aty, edhe po, shkon një në qëtu të kalu. A balë me tha të unë, unë, tha, po, për unë që, Allah le tha i kojti, Allah i le tha i korisht. Shë ke lypë, tha, vallaj, tha, s'po, tha, më ko më nete, më ku më varë, tha, në shte gjorë ne, shë që të më ne. Haj. Po, vallaj, është e dhimshme që... E dhimshme sa dush, sa si, po, sa të shka për. E the një fjalë, janë drejt senet, po janë ikë njerëz. Njerëz, shka. Pse po thu kështu, bac? Që po ka thash, që kur s'ki shtet të, ose të kam qikën, që ka kry shkollën, i ka kry, dhe që tash ka i që të të akori, që të që përshit, që... A po më nëshme me në, jo, ta dhe jo, valla, se unë du me që jam njerës. Hajde, ma në një. E du, që të ka hinë, që të hinë, ta që të rëshë. E qa ka kry qika, bac? Valla, e ka kry për medicinë. Mjeke, do me thonë për po. medicinë dhe po, sot punon... Shka punojnë aty, atë në shka punojnë. Po, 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 infermiere, sigurt. Po, po, qëto, sot s'ka kurrë. Që, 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 po, dhe ka po, djali me qenë drejtor. Po. Po, se era, era shumë e rëndë këtë kanalizimin deri shtëpisë. Kur kish ujë, e e boj ujë, për tash ujë s'ka. E çikën bac nuk, ta, nuk po ta pranojnë punë pa të njofshëm. Jo, që ka hinë që të privat, se se, ujë ka shti edhe ajo i ka shti për së pari. Mm Po, a edhe aja do me, do me shku jashtë. Po, po, shka me, po. Shka. Qa po na thu bac diçka të mirë për Korishën? Po shka me thonë bac Korishën? A o ven i mirë, a, a janë mikpritsa njerëz? Korish, nuk ka pas ven më të mirë se Korish. Po krysia e keqe që është. Ka ndryshu tash, a? Ka, ka ndryshu të po. E ujëvarat atje? Ujëvarat e ka quar në zasfatën e ka quar, s'ka një vazë ujë reka. Hajde. A ka vizitor shumë, se dëgjova po, që vikendeve po, vinë shumë. Po, po, thonë, se s'jam konë. Po, po, a? Po, thonë. E bac a kanë met bashkëmoshator tu që me dal, me pi një kafe me ta. Po, jo, me jo, edhe u dhe dulët në kafe. Po, a? Po, hajde ndesh me pi një kafe, hajde me pi një kafe, dikur. Që s'ka bëhët s'ka. Ja. Ja falë. Faleminderit për ti e shumë bac, kalofsh mirë. Vallaj ti për që që të thoj kryetari ty. Ka thonë plakë ma dhe i shizë me të dhilë me popull. Kështu është ka kinë në teren. Që ka lorë djelë në pushim, që tash po. për herës. Do me thonë po keni probleme me ujrat zeza? Po, valla me thanë, që që të është, që të është, po të ujrat zeza. A di pasha bo se 79 unë e kum qitu unë ka bash. E kum qitë. Ka shku tash ato në se s'kanë bo. Vesha në kanë nga ato në mje vjeti. Që kjo është që tri vjetë që të. Sa vjeçar je? Të të kohë. O, mashallah i fort këke. Po, e, jam lozo hecën. E 1500 euro kum pagu çeshmen, me qitë me morë po dhe ujë dhe ujë në të zeza në ujë ka 2 metra. E ku janë, a mujna mi këshyrë? Po, po, që, që. Hajde. Hajde. E bac do me thonë nuk i kanë ndreq ujrat e zeza këto, a qa? Po, jo, jo, se s'i kanë ndreq, që penonët e kanë përmon, edhe i kanë qitë qëto. Që e hajde... Po. Që po në po ka i kam lurë kur, Do me thonë po keni probleme me ujrat zeza? Po, valla me thanë, që që të është, që të është, po të sevi ujrat zeza. E bac e komuna, nuk, po, a keni bo ankesë në komunë? Sa herë jam komunë, në komunë, të kush për shku? A di pasha bo se 79 unë e kum qitu, unë ka bash. E kum qitë. Ka shku tash ato në se s'kanë bo. Vesha në kanë nga ato në mje veti. E, Shumë keq, baca. Pe 79-ës, 2 kilometra komunja për zërenit i ka në Mallgurit, mi qirë, edhe nuk ka e gjenje. Kur e kemi qitë asë një cen, dhe nuk në i ka. Keq ka na me buxhet tonë. Ja, e. E që sa vite janë kështu? Që, që, që kjo është që tri vjetë që të. Që, që tri vjetë që ka qitë. Që ka lorë djelë në pushim, që tash Po. Pe herës, ku më shko në bade, shko, shki më shumë. Shumë, shumë keq se qëto probleme nëpër komuna, po tash bac është koha zgjedhjeve. A kanë ardhë po. para zgjedhjeve se që atëherë i kujtohet për... As para zgjedhjeve, as para zgjedhjeve. Jo, a hajtë jo. si tash t'ju vinë, mos tanin. Vallahi, mos vinë. Se kur, kur të vinë me jau lyp votën, që atëherë i kujtohet për katunet. 100 metra zet i kum qitë vetë. Po. Për dhe të reke. Nuk o në gjendje 2 metra zet që 20 metra me qitë komunja, qërë të ropa, shyqyr zotit nuk janë që ato qysh po shihen, që dhe të hava që ujë. E ty qysh po të shkon pleqnia? Po e pleqnia, shka po pleqnia. Sa vjeçar je? Sa po thu? S'po di, nashta 70 e diçka. Jo, jo, të të kohë. O, mashallah, i fort këke. Po, e, jam lozo hecën. I fort këke, jo, ja. Jo, qështu për, që qështu për problemet e, e fshatit, kur i sheh këqyre. Që që tu, kur, ka, kur u kry lufta, mm -hmm. erdhën gjermanët edhe po këqyrin. Njoni po këqyr të poshtë, njoni përpjetë. Ai të poshtë, a duhet me pasë, ky kur më tepër, tha, i nënë, dhe pse, po ta vetë e mushin. E që hi, Që, po prapë... Me që fotografu, që që ku janë. Po, po, kena mi qitë krejt, mos tanin. Që këqyre, këqyre, ka, e, e këqyre. Mbeturina. Po. Bërllok, po. Te që me 1500 qese kom pagu, me qitë me dy qepa me marrë, mas po këtë 100 vetë në ditë vinë më. E ti vetë i ke po edhe Ja, ja, qesh. djali, djali ajo Gjermani, tha babo, i tha, rani për qitë, po, si ku një qitë, vallahi vetë kom desh një herë me hik, po apet, po, po, a Gjermani ma i meshë më thonë, nuk, ma, thash, po, apet e mosh. Unë sa ba që unë në që aty të dyert, dhe ale këshyri, shkojshin ka dhët pas mas në zonë, sa. Sot, dy, tre, katër, ma shumë nuk shë. Ky fshat nuk ka për me mesë qështu. E a është vend i banum kështu me njerëz? Qysh është i banum? Sa shtëpia janë për afërs? Një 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 e Kosovë do të Po, a, a ka mërgimtar shumë që e... Ka E ti baca, a je kon jashtë mi vizitu Po, djemtë të qysh tu? jo. O, unë jam konë në Frankfurt. Tri herë ka shku djali jem në komunë për qëtu. Edhe E- prapë s'keni marrë Edhe se ka marrë. Në korrik, që ty korrik dy vjetë po bohen, i ku thirrë edhe ty për karar me kështu. Hajt. Shka, e ku bukë, në që kështu e të të poshtë. Që këta mushre ka shilni, përpit shilni. Tenderi thot me ka fitu, e tenderi ku është ai tender? Rrena. Bac, nëse na najherë kena me pos një intervistë kryetarin e Prizrenit, kena mi kërku llogari edhe për këto. Jo, kryetari A për... ki diçka mi thonë nëse, nëse e sheh ai këtë? Jo, atje diçka kam me thonë. Ma të qizmet, edhe del që ku po del balimarë me çdo shka po bëhet, ai me qizme math edhe me popull. A sot më dojnë, del në ta këshu e rekën shako. Ju ka harru krejt komuna? Pasha, s'ka sen tonë. E, 79, që e kum qitu 2 kilometra janë, po, po në si duhet, tybe nuk në gjeni ma me qitë. Hajt. Shka me thonë tash? E qysh është jeta këto bac, në këtë fshat? Mirë, mirë. A, a ju mungon diçka tjetër përveç këtij problemit me ujrat e Po, zeza? Pasha mos, në që të ujnat e zeza, që jo, që të sot në me në, se se që po pas. Me rryma, keni rrymë, Jo, ujë? ja, me rrymë, kemi shumë mirë kemi kalu. Shumë mirë nuk e nolë rrymë, e na e po nolë. Po se shumë fshatrat po, Kosovës kanë probleme Jo, me rrymë. jo, jo, no, nuk kemi. E pas. ujë, edhe ujë të pishëm Ujë të keni. kemi se kemi njërin që e rrugën me shumë dy ora, ne dy orë kënejnë edhe, ua, se mirë, nuk o keq. E a është vend i banum kështu me Që njerëz? që së si banum? Sa shtëpia janë për afërsisht në këtë fshat? Sa shpia, një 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 e Kosovë do të Po, a? E a ka mërgimtar shumë që jetojnë? Ka dhe s'ka. Unë sa ba që unë në që aty të dyert, dhe ale këshyri, shkojshin ka dhët pas mas në zonë, sa. Sot, dy, tre, katër, ma shumë nuk shë. Po, a edhe Ja. shkolla Edhe u... shko, shko, ke, ke shku për shumë. E pse po menon bac që po ikin kaq shumë të madhe jashtë? Ti si gjenerat ma e Po. vjetër e ke përjetu edhe luftën. Unë e kum përjetu edhe luftën, 40 vjetë i kum punë në Kabash, kom. Që kum hec me palë, këtë me shpinë samore të kemi bërë, Kabashi. E, për luftë, e dim krejt. Po për qëto, qëto, ky fshat nuk ka për me mesë qështu. Jo. Nuk më të ka të dhejt. Ka rruj bi, ka shku rekës për pjetë. Asfaltë ka shku. Po shtru mërë një herë kështu e qendrën që e ki. Po s'di se një ditë jam konë, po nuk ishin konë aty. E di ishte me shku, po s'ishin konë. Po ma shku që shtu, pasha mos. E ti baca, a je kon jashtë mi vizitu Po, djemtë qysh tu? jo, më. E atë ka pëlqy, atë në cilin vend i ki djem? O, unë jam konë në Frankfurt. Ca? Po, në Gjermani, Frankfurt jam konë. Unë 5 vjetë unë nuk dhe kum qu. E qysh të dëk jeta Po, atje? hiq, se- so, po, so interesant. Po, shka është një rëqot dhe, ne i ka dhonë me një, një përparësi me, me, me punu me po dhe shka. Që të shpije me të pas konë atje, që ishin me hu. E vërtet, ë, mërgimtarët kontribuojnë shumë për vendin tonë edhe Po, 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 edhe shyqyr që i kem, po. Po, pasha, ti.